Li rive të njeriut ka akuzuar policinë se nuk ka ofruar ndihmë për të plagosurit dhe të lënduarit e vetvendosjes. Përkundrazi, drejtori i këtij këshilli, Bexhet Shala, tha se ata janë tërhequr zvarr dhe arrestuar. Ai ka cilësuar të panevojshme ndërhyrjen e policisë ndaj protestuesve të lëvizjes vetvendosje, duke vlerësuar se këta të fundit nuk kanë përdorur dhunë, por se janë përgjigjur dhunës, atëherë kur këtë e kanë bërë policit e Kosovës. Duket se ka munguar vullneti për zgjidhje të problemit pa përdorim të forcës dhe janë ngritur tensionet pa pasur nevojë. Në raste të caktuara, policia ka të ikaluar autorizimet, duke përdorur forcën ndaj të arrestuarve, thuhet në kumtesën e KMD Lënjës. Qeveria e Kosovës ka reaguar në orët e pasdites duke shprehë keqardhje për ato që i quajti veprimet të dhunshme të lëvizjes vetvendosje, të drejtuara kundër pjesëtarëve të policisë së Kosovës, të cilët janë në mbrojtje të rendit dhe ligjit. Ekzekutivi u bëri thirrje krerëve të vetvendosjes